Në ditën ndërkombëtare të gjuhës hamtare dhe në sajtën nismës së nisur muaj më parë nga kompania Eagle Mobile dhe Arc Telecom në projektin Shkruajmë Bukur Shqipjen Tonë, janë shpërndarë çmime për katër nxënësit më të mirë. Synimi i këtij projekti nga ana e kësaj kompanie është pjesë e nismës vjetore të shpallur dorë për dorë me arsimin. Drejtori i përgjithshëm i Arc Telecom dhe Eagle Mobile, Orhan Xhoshkun, u shpreh se këto kompani do të mbështesin projekte të tilla sociale. Arc Telecom dhe Eagle Mobile, jam shumë i gëzuar që ndodhem sot këtu në këtë ceremoni. Kemi zhvilluar një konkurs mbarkombëtar, të themi, për mbrojtjen dhe shkrimin bukur të gjuhës shqipe me mbështetjen e të dy kompanive, Arc Telecom dhe Eagle Mobile, dhe ndihemi lumtur të konfirmoj se më se 250 nxënës, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova dhe Maqedonia, morën pjesë në këtë konkurs. Arc Telecom dhe Eagle Mobile, në kuadër të përgjegjësisë së tyre sociale, e kuptojnë rëndësinë e këtyre projekteve dhe për këtë arsye janë të përfshira dhe do të vazhdojnë të jenë përfshira të japin kontributin e tyre. Përgatitja e këtyre të rinjve, përgatitja si intelektual dhe përgatitja padyshim edhe nga ana gjuhësore do të ndihmojë vendin në zhvillimin e tij dhe do të sjellë mirëqenie për ta dhe për vendin e tyre. Kendisini en iyi dil ile ifade eder. Në këtë konkurs kanë marrë pjesë nxënës të grupmoshave 12 deri në 18 vjeç nga e gjithë Shqipëria. Juria e cila ka përzgjedhur fituesit ka qenë e përbërë nga figura të rëndësishme të gjuhës dhe letërsisë shqipe, si profesor doktor Xhevat Lloshi, profesor doktor Kolec Topalli, profesor doktor Ardian Marashi dhe master akademik Alban Tartari.